Në gjykatën themelore në Prishtinë së Doha, procesi gjyqësor kundër të akuzuarve për përfshirje në vrasjen e politikanit lokal serb Oliver Ivanović 3 vjet më parë. Sipas prokurorisë së posaçme të Kosovës, të pandehurit kanë kryer veprën penale pjesëmarrje ose organizim i grupit kriminal lidhur me veprat penale, vrasje rënd dhe veprën penale keqpërdorim i pozitës apo autoritetit zyrtar. Duke vepruar si grup i organizuar dhe i strukturuar me hierarki në grup dhe me role të përcaktuara në nukheshin e të pandehurve Zvonko Veselinović dhe Milan Radojnčić. Në atë njës që, të gjithë të pandehur në vazhdimësi dhe në bashkëpunim, bashkëveprim ndërmjet veti, me qëllim të shtrijes kontrollit në pjesën veriore të Mitrovicës, si në jetën politike dhe ekonomike dhe veprimtarisë së përgjithshme të grupit kriminal të organizuar. Kanë vepruar me dashje dhe dijeni për të kryer veprën penale të vrasjes së rënd. Procesi nga të pandehurit ditën kritike kur edhe ka ndodhur vrasja e tanit të ndjerë Oliver Ivanović, kanë kryer veprime inkriminuese konkrete me qëllim të grupit në fjalë. Me çast si pasojë veprime të këtij grupi kriminal të organizuar, ka ardhur deri te vrasja e tanit të ndjerë Oliver Ivanović. Të akuzuarit i hodhën poshtë akuza ndërsa u deklaruan të pafajshëm për veprat e ngritura ndaj tyre. Gjatë vitit 2018, në dy operacionet të ndara në veri të Kosovës, policia kishte arrestuar 6 persona të dyshuar për vrasjen e politikanit serb. Avokati të akuzuarës Silvana Arsović, Musa Damati, quajti procesin rast penal politik. This is the most highest political case. Ky është rasti më i lartë politik në Kosovë, rast penal politik në Kosovë dhe ne duhet të kemi vëmendje profesionale për këtë rast dhe sipas ligjit dhe sa i përket klientësime nuk ka prova të cilat do ta krijonin anatominë e veprës penale në këtë rast tha zoti Damati. Ndërsa avokati i të akuzuarit Rade Basarab Tomgashi tha se vrasja Oliver Ivanović ka ardhur si pasojë e politikës zyrtare të Beogradit. Unë mendoj që politika nuk e ka vra Oliver Ivanović në Kosovë, por mund tjetë që politika e Serbisë e Beogradit ka faktikisht ka bërë shtytje për arsye që ne nuk i dim, prokuroria ende nuk ka thonë motivin e vrasjes Oliver Ivanovićit dhe mbetet që ne t'i mbrojmë klientan sa më mirë që është e mundshme dhe të tentojmë të dëshmojmë pafajsinë e tyre. Më 16 janar të vitit 2018, politikani lokal serb Oliver Ivanović u qellua me armë zjarri në verin e Mitrovicës. Oliver Ivanović, i cili udhëheqte nismën qytetare serbe Liria, Demokracia, Drejtësia, u qellua para zyrës së tij, ndërsa vrasja e tij pati ngjallur reagime të shumta në Kosovë dhe Serbi. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.